fshati, një qendër banimi që po braktiset çdo ditë e më shumë. Nostalgjia dhe malli për vendin ku lindem nuk ikën asnjëherë. Këtë dëshmon më së miri rikthimi për vizita çdo herë kur kemi mundësi. Qoftë për të kaluar fundjavën, qoftë për të qëndruar disa orë. Ritmi shpejt i lëvizjes nga fshati drejt qytetit ka ndikim në shoqëri. Bukuritë natyrore që t'i ofron fshati janë pa fund. Po mungesa infrastrukturës është njëri ndër faktorët kyç që ndikon në largimin e banorëve. Ndonë se dëshira për të kthyer është e madhe, mundësitë janë të vogla. Kështu konsiderojnë ata që ende thurin ëndra që të kthehen një ditë në vendin ku lindën dhe u rritën. Jemi këtu në fshatin Zylfaj të komunës së Gjakovës, fshat ky i braktisur nga të gjithë, që nga vitet e para luftës, këtu nuk ka mbetur asnjë banor. Ne ishim për të vizituar fshatin dhe pam që mungesa infrastrukturës, mungesa energjisë elektrike, janë vetëm disa nga faktorët kryesor që e pamundsojnë jetën në këtë fshat. Unë jetoj në Xherxhe, kam 20 copa lop, e di që këtu nuk kanë shkërkush, kam marrë, kam bënë këtë për investimi shtu me bënë një shtall, sa ma lirë më ndalë, edhe më këthuje prapë në vend lindje. Me gjithë që edhe s'kam struj, as rrugë që shduhet, as shpijo, për lop mi siguru pak, mi alicu edhe vetit. Në cilin vit keni ikë nga fshati? Natë e tretin. E cilat kanë qenë arsyet atëherë? Parë arsyet e në konë që shkijet jenë konë këtu pari, kofini ofër, i në konë ma të riziku, o dajtë me agjallartë, në kushtoj ke me jetë edhe me najtë edhe këtu, për ato këna i këna shkuë në zërë, se kemi pas tokën atje, dhe ta shemi atje. Po, ta shdo më këtu edhe i herë në vend linje. A mendoni që janë kushtet e përshtatshme që të rikthehen apo jo? Jo, si janë, po kem shpresa, kem gjasa që do të na ndihmojnë edhe qeveria. Unë kam lekë këtu, jam rrit këtu, djem të arsë kanë këtu deri në 97. Në 97 janë detyruar edhe këta me i shokë i luftës, kanë rënë gjako. Në kohën e luftës është djeg shpija, është suku për shifet, që nuk është më për kërgja eqë. Mas lufte janë këthyje, pa rrim, pa rrug, pa shkoll, prap janë detyru me u shkuë në Gjako me jetue. Një malë për vend lindjen, vimi çdo dille e vizitojmë, shifet edhe vendi, bëjmë edhe flija, i punojmë me i kusit lëvadhet, kemi bërë pak bashkë sa për veti, e për ata vizitojmë çdo dille këtë vend. Komuna e Gjakovës është komuna me më së shumti fshatra në Kosovë, me gjithsej 89 fshatra. Ndër më të braktisurit janë fshatra që ndodhen afër kufirit me Shqipërinë. Pozita gjeografike e largët nga qyteti ka bërë që banorët të largohen nga atje, në të shumtën e rasteve për të mos u kthyer më kurrë.
Qyteti ofron më shumë mundësi punësimi. Kjo është më së e vërtet. Por fshati na dhuron begati pa fund. Banorët atje zhvillojnë jetën me zbujqësisë dhe blegtorisë. Me punën e tyre, çdo ditë ata janë në shportën e çdo qytetari, me pemë, perime e produkte të qumshtit. Puna atyre e zellshme bën që të jenë të shëndetshëm e të fortë për shumë gjatë. Mikpriqen që të ofrojnë banorët e këtyre zonave, dashurinë dhe ngrohtësinë që falin çdo herë kur i takon, të bëjnë që të vizitosh përsëri. Po e mbyllim me këto pamje të bukura, duke uruar që të mos harrojmë asnjëherë vlerat, për të njëjtën kohë të mbajmë gjatë në mendjen tonë djesitë dhe relaksin që na ofrojnë këto vende.